Rusia ka reaguar me kritika ndaj shteteve të bashkuara për armatosjen e Kosovës, pavarësisht se vetë është furnizuesi më i madh me armi i Serbisë. Në e uh, Kosova, Zëvëdënësia e Ministrisë e Ashme Maria Zaharova amplifikoj qëndrimin e Beogradit duke pretenduar se Washingtoni dhe Prishtina po shkelin ligjet të ndërkomtare me kryimin dhe forcimin e ushtrisë të Kosovës, por duke ju referuar si struktur ilegale para ushtarake. Si pasaj, 226 raketat Javelin Amerikan në Kosovë mund të sjedhin dhe luft në Balkanin përëndimor. <tronik> Po flasim për shdo përpjekje për të armatosur strukturat ilegale para ushtarakët të Prishtinës. Pa përgjësia dhe mos respektimi i ligjit ndërkomtar dhe dispozitave të rezolutës 12.24 të kshilit të sigurimi të okobës, e të reguar nga Washingtoni dhe aleatët e ti, minon procesin e negociatave për qështi e Kosovës dhe shton rëzikun e destabilizimit si në vetë provincën, ashtu dhe në rajonin e Balkanit. Zyrtarja e Rusis, duke më huar e Kosovës, si shteti pavarur, ndryshën nga realiteti, pretendon se kriimi dhe fërcimi ushtris nga Amerika dhe alatët e saj, po bëtë vetëm për ti shërbyr ambicjeve nacionaliste të krye ministrit Albin Kurti. Zaharova për sërit mëtej akuzat e zakonshme të Serbis, se krye ministri Kurti është a që kryon tensione, me qëllim të friksoj Serbët të lërgojnë nga Kosova dhe të heqin dorë nga asotacioni. Kohët e fundit, presidenti Serb Aleksandr Vucic është shfajqër shumë aferusis, përvërsisht kritikave të shëbave dhe bëhes.